e Kurudhat e Kosovës vazhdojnë të jenë në gjendje jo të mirë infrastrukturore. Binarët e Kurudhave gati sa nuk janë mbuluar për shkak të kalimit të rrallë të trenave, ku në disa pjesë treni nuk kalon fare. Aktualisht në funksion janë vetëm linjat Prishtinë-Pejë, Fush-Kosovë-Hani-Elezit dhe Fush-Kosovë-Shkup, ndërsa jashtë funksionit është linja për në Podujevë dhe Prizren. Qytetarët të cilët udhtojnë me tren në relacionin Prishtinë-Pejë ankohen pse nuk ka qarkullim më të shpeshtë të trenave, pasi aktualisht treni nga Prishtina për në Pejë dhe Anasjeltas qarkullon vetëm një herë në ditë. Unë nuk udhtoj shumë, po unë pa flasë për qëtë popull që të që janë nevojshëm për tren. Në udhtu me tren, është treni mirë, është udhtimi mirë, u konë te të shku për Pejë, një këneja, ne të rreshtë me në gjesë, Pejë në me gjesë këneja edhe që kështë për Pejë. Nuk më më ardhë me tren, që rënë Saba më ardhë, që ta është pashkaj për një pishpije, se s'ka. Gjevdet Tafila i preferon udhtimin me tren për shumë arsye. Do është mimi mija, në ka asë shumë naltë. Sa është të qmimi me tren? Denglin është një e gjysë, për së me autobusë 3 euro. Punonjësit e trenkosit pranojnë se reduktimi i orarit të qarkullimit të trenit në linjen Prishtinë-Pejë ka ndikuar në ulljen e numrit të udhëtarve. Po, ka numër të udhëtarve, po nuk është aqik naqë shumë sa ka qenë për para. Tash kemi pak, ma pak udhëtar, shkaku sigurisht i orarit që nuk ju për shtatet edhe ndalesës tjere trenet, tjere linija që e ndalëne. Kryeshefi ekzekutiv në Infrakos Agron Thaqi vënë duke mungesën e madhe të trenave, por shfaq besimin që në një afat të shkurtër kohor pëllëshohet për qarkullim linja për në Podujevë dhe aeroport, ndërsa mbetet në pikë pyetje linja për në Prizren. Po qka është anomalia? Ne nuk jemi kërkes për transport. Ne nuk jemi trena, ne mbajmë gjithë ditë të Kurudhën, ndërsa shfrytëzohemi 10%, ndërsa ne e mirëmbajmë sikur të ketë, do më thonë të shfrytëzohet 100%. Kemi arritur që ta financojmë edhe linjen nga Prishtina në Podujevë. Ndërsa, paralelisht, sa po këto ditë kemi filluar hartimin e studimit fizibilitetit për linjen Fush-Kosovë Aeroport, Prizren nuk kemi do një gjahë konkrete, po së shpejti besoj që bashkë me qeverinë, me mështetin qeverisë Kosovës, ne do të bëjmë edhe hapat e parë. Linja hekurudhore që lidhë Kosovën me Macedoninë dhe Serbinë, pjesa e Kosovës është e gjatë 148 km.